Mi rikthyer sërish drejt për së drejti, së pari do të njohim zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment. Ndjekim titujt kryesor. Pavarësisht se humbi Bashkinë, Partia Socialiste fiton majorancën në Këshillin Bashkiak të Kavajës me diferencë të madhe me koalicionin Bashkëfitojmë. Një fenomen i tillë ka ndodhur edhe në disa bashki të tjera ku në Këshilla Partia Socialiste ka dominuar. Rritje vjet re edhe për Partinë Demokratike, ndërsa Bashkëfitojmë thellon disfatën. Kur kanë mbetur vetëm 26 qendra votimi për të numëruar në bashkinë e Tiranës, tashmë është gjithçka e konfiguruar për sa i përket Këshillit Bashkiak. Socialistët kanë siguruar 34 këshilltar nga 31 që i duhen, ndërsa Meta Berisha nuk i kaloi 24%. Pas humbjes që e lidhin me manipulime dhe vjedhje votash, Ilir Meta takoi Sali Berishën për më shumë se 2 orë. Ai nuk mori asnjë përgjegjësi, por deklaroi se zgjedhjet u vodhën dhe se koalicioni po dokumenton të gjitha shkeljet. Report televizion zbardosjen e plotë arrestimit për korrupsion në zgjedhje të Fredi Belerit për cilin hetimi nisi më 8 maj. Një person me inicialet AR ishte ai që paraqiti denoncimin dhe më pas u infiltrua dhe mori 300 euro në këmbim të votos. Përmbytjet kanë shkaktuar një situatë kritike në Itali ku 5 persona mbetën të vdekur dhe 2 të tjerë janë zhdukur në zonën e Forli Cesena. Rreshtjet pritet vazhdojnë deri të dielën ndërsa forcat e emergjencës vjojnë kërkimet për 2 trupa. Sot luhen të gjitha ndeshjet e javës së 33 të kategorisë superiore. Vëmendja është në derbin e kryeqytetit Tirana Partizani. Derbi nis në 18:30 dhe pritet të luhet në një stadium të tej mbushur. Tirana kryeson me 2 pikë dhe sfida e sotme përcakton fatet e titullit kampion në futbollin shqiptar.